ata e zbatojnë premtimin dhe i friksohen ditës së kiametit, të merri i së cilës përhapet gjithkund. Ata i ushqejnë të varfrit, jetimët dhe të zënët të rob, edhe pse vetë janë nevojtar, duke thënë: ne ju ushqejmë vetëm për hir të Zotit, për këtë nuk duam shpërblim e as falenderim. Ne i frikësohemi Zotit ton në një ditë të ashpër që do t'i bëj fytyra të jenë të vrejtura. Por Allahu do t'i ruaj ata nga tmerret e asaj dite e do t'u jap shkëlqim dhe gëzim. Dhe për durimin e tyre, ai do t'i shpërblej me xhenet dhe petka të mëndafshta. Të mbështetur në divane, ata nuk do të kenë as vap dhe as të ftoht. Hija e pemëve të ti, xhenetit, është afër mbi kokat e tyre, ndërsa frutat e tyre do t'i kenë afër sa t'i arrin me dorë. Aty do t'u shërbehet me entë argjendta dhe kupa kristali, kupa të tejdukshme argjendi, madhësinë të cilave do t'a zgjedhin sipas dëshirës. Aty do të pinë gota me pije të përzier me xhenxhefil, prej një burimi të quajtur selsebil. Oh.